qeverisja është duke ju shërby, mendoj, ashtu që thash, ka qalime në pjesë caktume, mirë po besoj që në shumë dikastere, në shumë punë, një ka shërby, është duke ju shërby dhe do t'ju shërbej edhe të ardhmen. Se sa është ajo që ka, ka posë mundësi të shërbej dhe u shërbej, besoj që në fund do t'a vlerësojnë në qytetarët ma mirë, se sa na që jemi prej pozitave. Edhe qytetarët e vlerësojnë, e ke fjallë me votë? Absolutisht po. Ka rënje lëvizjeve vendosja, apo ka ngritja? Yes. Menoj që në këtë format të opozitës, pa pasur ndoj një zgjidhje matë mirë se sa lëvizjeve vendosje, do të qëndroj paka shumë aty ku ka qenë, për shkak që nuk ka alternativë më të mirë se sa lëvizja dhe vendosje do të të në qofë se krahasohet me partitë opozitare. Edhe me këtë mënyrë të bëmë mes opozitë, nuk është që kanë qenë konstruktive, nuk është që kanë qenë sfidus ndaj qeverisës, ose që kanë jam do një alternativë më të mirë se sa që ekziston qeverisja dhe për mendimin tim duhet vazhdoj paka shumë, do thot, qasja njëjtë, por që, po e them, këtu gjona për mjën shumë parëndësishme, rëndësishme është puna dhe angazhimi, dhe në fond është çështje që i takon qytetarit me vlerësu, është shumë e mirë që në të ardhme nuk do të vlerësohet vetëvendosje për premtime që i bëm, për shkak që tash me ka pas mundësin të dëshmoj me punën që ka bëhe, dhe si të lëmë vot që mere merë për njërën e qeverisis edhe që do të legitimoj pastaj edhe punën që e ka bërë qoftë mirë, apo mos punën që e ka bërë. Kështu që nuk mundet mo asë kush prej neve që dalë dhe të premtoj gjona që do t'i bëjmë për ato që kemi premtu dhe nuk e kemi bërë. Për shkak që ekziston një qeverisje që tash me veç po bëhen të fysi 3 vjetë dhe një vjetë e pak kanë betur qeverisje dhe rinë qetet e reja dhe vlerësimin do t'a merë në bazë punës që ka bërë dhe jo premtime. Por që në fakt vëvendosja ka arë në shumë premtime të cilat qytetarët i kanë kërkuar dhe kanë pas nevoj për realizimi tyre, si që të disa kanë qaluar, disa në fakt nuk kanë filluar fare hesht të realizohen dhe apo e shifni që është një falloj zhgjinimi të qytetarët edhepse qështja emigrimit nuk është problem i kësa qeveria është përthuar se nga pas lufta, por që ka pasur një falloj diskutimi kështë në shëshënë Kosovare që më ardhën qeverisë kurti, komunale dhe emigrimi, kam në ndëshku shumë gjana, shumë sajnë e mirë, po në kështë që përshive të kështë është e emigrimit dhe shumë temave apo fushat e tjera, ku vazhdojmë e pas bëjegi probleme. Migrimi është, të thot, migrimi dhe që është qeverit janë dy probleme që më dojmë që i ka Kosova dhe që në këtë pik të duhet që të angazhohet me gjithë pozit, opozit, media, shushni civile, se cili për shkak që është jetikë, unë mendoj për vendin.